Shia Honest Ndeti mundësohet nga Epiderm White Sensation, Eurolab dhe Alkaline. Ne shkojmë te deti. Kjo është hera parë që po i lag këmbët për si vjet. Apo? Si të duket? Hajde, hajde te uji, hajde sto. E, po i kam pantallonat e bërë. Hajde, hajde, pak, pak, hajde, hajde. Hajde. O, faleminderit. Ja, unë për jafë zhokët. Faleminderit. Faleminderit për të dha ty, për Kosovën, për të thënë që jemi një, kështu që... Blanë Kosova, ma mira, ma mira. Ku po shkoni? Ua, ardit! Pa provuar mbëllësirës, ku të shkoni? Ska? Pa, unë thash në intervjisë që nuk jam lukse, tani të nëzirë shëri lukse. Është orgazma e ushqimit. Si duket? Ju pras në Epiderm White Sensation. Atëherë shikues, halo si vesha bekinat. E kemi nga Ukraina. Victoria, how did you heard about Albania? Yes. What did you like mostly to this hotel? It's service. Service. Service, ja. Yeah. Merci. Boku. Nëse unë do kisha thënë gjëra që njerëzit duan të dëgjojnë, ato do kisha thënë kjo zhaku, është mrekullu, është më ne vdesim për të. Mirë se më erdhe në emisionin Shia me Zhakun. Tabu pik alë, cila është tema më e klikuar? Problemet që kanë të bëjnë me seksualitetin. Sepse është e rëndësishme në shoqërinë tonë që të dukemi mirë, po jo domosdoshmërisht të jemi mirë. Po jemi amerikanizuar në thonjë, vetëm në dukje. Por fakti që unë klikohem dhe ata më dëgjojnë, ndonë se fshehur azi, thellë tregon që brenda vetes ata ndjen kurioz dhe unë zgjoj diçka. Si e? A ke pushu? Ana, mori të shgati? O, faleminderit, menzis po pres. Unë aty të dëshiroj punë të mbarë, sepse unë po ike që ta... Hapim e misionin. Faleminderit, gjithashtu edhe për ju punë bar. Faleminderit, shihemi më vonë. Shihemi. Faleminderit. Mirëmëngjesi krejtve. Gado që po na ndiqni në këto momente. Këmbët mu dogjën se keni ide. Hadi po shkojmë te uji. E porosita një mojito drevdës është një prej pjeve tjera freskuse kokteeve që më pëlqenë shumë gjatë verës. Knoq. Që i bjenë më knoqë edhe mu.
Po shkoj po futem pak të uje. Një fëmi i rritur, shumë i lumëtur. Nuk e di sa po dëgjohem, sepse ka ajër shumë. Por pata dëshirë dhe mendova si ide ta hapnim emisionin te deti, shia anës në deti, buz detit. Oh, s'ka, nuk e di, vera, djeli, deti, m'javin shumë energji pozitive. Mirë mëngjesi edhe njëherë për të gjithë juve, nga dhe që përna ndisni në këto momente, Kosovë, diaspor e gjitha ndej. Ju përshëndes nga shia e anës, në ndisni live në kanalin ton, zyrtar në YouTube, shia e anës. Like, subscribe, mos haroni edhe në rrjetet tjera sociale. Ika! Jo, po vi. Knaqësi që po realizojmë edhe sot një epizod tjetër të radhës të shijes e anës. Do të doja të ishja atje në Shezlon, si kur turistët që janë shtri, kamera mund të këthemi pak, shpejt e shpejt, me i po turistët. Se cili po e shion në mënyrën e vetë, dikush po lexon, dikush është në telefon, dikush po na bën gëzuar edhe për juve që vërë ndeshtë në këto momente. Pra, se cili po e gjenë atë formën e vetë të knatësisë, Epidan White Sensation ka edhe span, ka hamamin turk, aha. Nuk mungon as banjëja turke, aha, si që njojmë ne si hamami, ja, do të futemi. Ja, wow, avulla, sa bukura, ja. Wow, sa vapër këtu. Ja, pra janë edhe qeshmet klasike. Ja. Hajde kamera prej hofë, nëse nuk avullot kamera. Ka saunën. Në epizodën e parë kom thonë që Epidan White Sensation ka dy pishina, kom gabu. I ka tre tani, sepse kemi dy të jashtme dhe një të mbrendshme. Unë dal nga dal, do të futem brenda në hotel, sepse sa s'na ka ardhë, vetëm pas pak, do të realizojmë një intervist me gazetarën, aktivistën, të zëshmën Jacqueline Lekatarin. Kanë ardhë shumë pyetje nga publiku, nga ndjekësit e saj, po qëre po më tre deti, shkova. Jo, ma mund. Se sa s'na ka ardhë Jacqueline, dhe do të realizojmë një intervjis me të pak më ndryshe, do të tentoj me timën të cilim një Jacqueline që nuk e keni padri më tani. Përshëndetje gjithve, jemi edhe sot të kemi dami për një tjela koma të kemi dami dhe sot të përgatisim një salat shumë të shëndetshme, shumë të ushqyshme për ata që majtë do mos me laktozin dhe me glutenin. Pra kemi një tabule prej lule lakre, kemi rrushtësat brenda, kemi mogi e shile, kemi repin e kuq dhe tani do të gatuajmë me, do të marinojmë me salcën me limon edhe keri. Pak lëmë limoni. Dhe do t'i shtojmë erza. Tu kemi erba cipollina,
Qëse s'kemi erba cipollina, mund t'i vëm qep të njom. Pra, do shtrojmë humus me qiqa në këtë mënyrë. Do të hapim me lugën në mes, i t'i bëjmë një fole që të ullet salata. Dhe pasi e kemi marinuar dhe salata jonë është gati, do t'a vendosim në qendër të pjatës. Tu kemi qishra të skuqura dhe të marinuara me erza. Çfarë lloj erzash? Kemi kumin, kemi paprika të moshur, paprika të ëmbël. Pra është diçka që t'i japi më shumë spajsi dhe t'jetë më shumë krokante. Në mënyrë të tillë, tani do të vendosim edhe mollën jeshile. Repat e kuq po ashtu. Dhe tani do përfundoj me lulet, pra janë lule që mund t'i hajmë, mund t'i shijojmë, japin më shumë freski, më shumë gjyrë, se normalisht njërë ha me sy, pasaj me gojë. Edhe vajnë erzave në fund, për më shumë gjyrë dhe më shumë freski. Pra kjo është salata jonë për sonte dhe mund t'a shijoni. Zak, si po duket vendi, po të pëlqen? Po, më pëlqen shumë, është mobilimi shumë i bukur, shumë modern, më pëlqen. Më duket bile sikur nuk jam në Golem, po diku shumë më larg. A ti thon ndoshta si më qenë vend më egzotik? Po, edhe çu je vesh, ti thash si më qenë në ai jug të Francës. E po tani. Po jemi më në Durrës. Kjo është plazh jemi. Po kjo është shumë pozitive, a? Për shembull, un kur kam qenë fëmijë, kurse kisha menduar që Golemi do të shëndroj kështu Durrësi për shembull, a? Sepse i mbaj mend pishat, kur më sillte babi, ato apartamentet e lezetshme. Mungojnë pishat, pa tjetër, po që kishë me ubona e herë e diçka kështu gjikante, nuk do e mendoja, nuk e di. A, ti e gjenerat me e rese, po. Imja, unë jam pak më e madhe në moshë se sa ty, dhe mbaj më në kërë në kohën e komunizmit, ne vinim këtu për pushime, ne që jetonim në Tiranë, dhe unë kaloja gjithë muajt e verës këtu në plazh, dhe i gjithë plazh i Golemit ka qenë mrekullueshëm me pisha, ka pasur shumë gjelbërim, atëre po duke si jugu i Francës, ishte vend shumë egzotik. Sigurisht që zhvillimi është i mirë, po në respekt të natyrës gjithmonë. Jacqueline Lekatari, çfarë emri? Jacqueline tamam francez. Diçka me Francën sot më elitë. Edhe ti duke shumë franceze me këtë veshje, me këtë vija. Merci. Boku. Knatësi që të kam të shija anës. Një emision ku unë gatuaj për të ftuarin, po edhe unë e meritoj pak pushim. Që këtu na gatuan, Shef Arditi, që ka përvojë rreth 30 vite kuzhinë, më ke thënë që je lactose free, gluten free. Da. Ndaj barishtë, kena me ta pru, më të ke di. Po të ta pëlqe shumë që ka do të gatua e janë dite. Për ndryshë shikus, Jacqueline e njo si ftyrë prej Prishtinës, sepse ka jetu rreth 6 vite në Prishtinë, edhe të mbaj mend si ftyrë e Prishtinës, se kam di që e shqipit. Kullere, tu cool, a bedem, po edhe Prishtina cool. Po, edhe Prishtina Kull. Edhe Prishtina Kull, je për shtot. Në kohën kur kam jetuar po, në Prishtinë, Prishtina ka shumë kull se sa Tirana. Ka pasur një jetë urbane jashtëzakonisht shumë zhvilluar që ne në Tiranë nuk e dinim që ekzistonte, disa nuk e dinin që ekzistonte. Dhe mbaj mend që në vitin 2005-2006 rruga e Kombit nuk ishte bërë ende dhe rruga Tiranë-Prishtinë ishte shumë e gjatë, zgjaste 12 orë, wow. 13-14 orë nëse kishte bërë. Dhe mbaj mend që nëse i dilje nga Maqedonia do të duhet të shkoje në ambasadë të merrje vizë për hyrje dhe dalje për të kthyer përsëri nga Maqedonia, dhe nga Maqedonia ishte edhe pak më gjatë. Por mbaj mend që ne bëheshim një grup 6-7-10 veta, merrnim autobusa
dhe nisëshim për të kaluar weekendet në Prishtinë, sepse Prishtina ishte shumë moderne në atë kohë sesa Tirana. Dhe kanë qenë kohë të bukura vërtet. A ti hekim këto sekonda pak syzat? Se thoi në shikusë me syza, o jemi mbregdet, po, do t'i vendosim, her me syza, her pa syza, se kam një pytje. Po. Sa pozitive është Jacqueline Lekatori, zhoku, se njerëzit marrin shumë ku njeri thart, njeri ith, njeri negativ, nuk është ashtu? Ke shumë energji pozitive, je shumë pozitive dhe kur ta koma, ma dhe atë vajbin si me t'njoft me vite. Shiko. Shqe për ta akte kompliment. Se nuk je ajo, që shpët paraftyrojnë ata. Se thojnë, panajt me njerën, do në qatë si aja puna librit. Njerëzit, duke marrë nga libri, duke njësur të fundi i bisedës tënde, libri nuk gjikohet asë njerën nga kopertina. Ashtë të vra. Dhe unë mendoj që njerëzit të perceptojnë me modus operandi të tyre, pra, çfarë do të gjëje që ti thua, ata e marrin dhe e përpunojnë në fjalorin e tyre, në atë gjuhën që ata kuptojnë. Dhe shpesherë, fjalët e tua apo konceptet e tua deformohen. Dhe në fund ti e përgjegjës për atë që thua, jo për atë që kuptojnë njerëzit dhe jo për atë që të perceptojnë njerëzit. Ashtu. Unë mendoj që ky perceptim ekziston sepse në kulturën tonë ne trajtojmë gruan një qënje që është e butë, që është e bindur, që është e qeshur dhe që nuk është shumë e zënshme me opinione kaq të zënshme si që kam unë. Kjo është arsyeja. Nëse unë do kisha qenë pak më e qetë, do kisha folur më pak. Njerëzit do më kishin perceptuar si një vajzë më të qeshur. Nëse unë do kisha thënë gjëra që njerëzit duan të dëgjojnë, ato do kishin thënë kjo zhaku është e mrekullueshme, ne vdesim për të. Po pra. Por fakti që unë klikohem dhe ata më dëgjojnë, ndonëse fshehur azi, thellë tregon që brenda vetes ata ndjen kurioz dhe unë zgjoj diçka. Po çfarë po ju thua? Çfarë po ju thua për mesaj kamere Roninit, të gjitha ata që mendojnë që ti je e thartë si lajmi, ndërsa je e ëmbël si rushi. Që frutat janë të mira dhe që nëse i bëjnë të gjitha së bashku mund të hanë një salat Makedonia salat shumë të mirë. Dhe që duhet të mësojnë mos të gjykojnë njerëzit nga ato që perceptojnë nga televizioni. Qashtu. Pjesën më të madhe të intervistave unë e jap për çështje apo për fenomene që janë të dëmshme, për ngjarje tragjike. Dhe unë kur flas për ngjarje tragjike, nuk mund të jem e buzëqeshur sepse një grua u përdhunua, u dhunua apo vrau veten e saj. Sigurisht do mbaj një lloj serioziteti. Në emisionin tonë ku ne do ham drekë dhe jemi me këtë panoramë të mrekullueshme, sigurisht që unë do qesh dhe do jem më komode. Hajde. Edhe ai vendosim syze. Hajde se po të shkojnë shumë. Hajde. Okej, Zhaku. Gazetore? Ana. Ana, po. Ana. Atëherë, Zhak, je gazetore, je aktiviste, të njohin të gjitha ata që po më shohin. Famën më të madhe e more si analiste në edicionin e dytë të Big Brother VIP Albania. Me mendimet e tuja të prera, ju ke pëlqyer shumëve, të kanë shkru, je rrit në Instagram, ke marrë komente, komplimente, sa pozitive e negative, po krejt e dim që Big Brother është një emision format që kush futët edhe për dy ditë e merr atë famë aty. Sa ka qenë Zhaku ndryshe si analiste aty nga jeta e përditshme? Na thuaj dy Zhaka, pra. Jo, nuk kam qenë ndryshe. Kjo është ndryshe. Kjo është arsyeja pse unë suksesi im ka qenë kaq i madh, se unë kam jetuar edhe emisione dhe kam dhënë shpirtin në atë emision, kam sakrifikuar ndoshta edhe jetën personale me kosto shumë të larta për të pasur një lloj pavdekshmërie profesionale. Dhe shpesh në intervista të tjera më kanë pyetur, je penduar që opinionet e tua kanë qenë aq të forta, a nëse do të ishte edhe mundësia do kisha bërë ndryshe? Jo, sepse parimet e mia nuk ndryshojnë nga viti në vit, janë po ato. Unë ashtu i mendoj debatet njerëzore apo përballjet njerëzore. Mundohem që të jam e shkëputur emocionalisht dhe të jap më të mirën, po parimet e mia qëndrojnë ato dhe unë ashtu jam edhe në jetën e përditshme. Kush më njeh mirë nga afër, ndjes, nuk është që është surprizuar nga kjo Jacqueline. Njihte një Jacqueline që e dinte se kush ishte. Të mungoj i vetvetja në edicionin e tretë, do doje të ishe analistë dhe vitin e tretë? Shiko, ndonjëherë është mirë që ti të mos jesh në mënyrë që të kuptohet se çfarë bën ti dhe çfarë bëjnë të tjerët dhe ku qëndron ti dhe ku qëndrojnë të tjerët. Kështu që është pozitive ndonjëherë edhe mungesa jote. Sidomos kur ajo ndihet. Po më pëlqen përgjigjja jote. Unë them të shkoj të marr pije. Po. Nuk e di sa e pëlqen Aperol Spritzin. E kemi nga Eurolab. Po, Aperol Spritzi është pija perfekte për këtë kohë të bukur që ne po kalojmë së bashku, edhe është si një aperitiv i mëngjesit, se në Itali Aperoli është pija e
Sakto. E aperitivit, kështu që ne po bëjmë një aperitiv në mëngjes me Aperol. A, dhe më presësh 2 sekonda? Patjetër. A, shijoje diellin, ditin, nga brenda, si sigur sot jemi brenda shkollës ku se kemi shumë era. Po. Se thot dikush çysh presion te deti. Planet i kishim të ishim atje, po edhe këtu po m'pëlqen. Është fresh. Sa gjë se do ecim pak më vonë edhe do të sjellim shijen e detit, po do lutem këmbët në det edhe në ror edhe do ja përcjellim edhe shikuesit. Okej, deri sot viu ne ke këtë kamerë këtu. Çka duash shikuesve, ndoshta po ta bun, shikuesve do ju them që të klikojnë në blogun tim tabu.al dhe t'i lexojnë gjërat me këshëri pa parajykime. Dhe gjithashtu duke parë që është Stina Verës dhe ne jemi në një ambient kaq të bukur dhe kaq të mrekullueshëm, ju ftoj që pushimet tuaja t'i kaloni në breakdancing shqiptar që meriton. Hello Kevin. A jemi gati? Direkt. Aperol shpritz nga eksperti Kevini. Kevop? Shumë. Vetëm një aperol mund të mushi pa. Bash. Të lumshin duart. Erdha. Wow. Kofto, mira. Thank you. Hajde një gëzuar. Hajde gëzuar. Mirë se ma ke ardhë. Mirë se më erdhe në emisionin Shija me Zhakun. Më në fund moderatorja nga Kosova që ju kisha paralajmëruar që do vinte që bën një emision të ngjashëm me timin Shije me Çimin. Sa po erdhi edhe njëri edhe në Epidam White Sensation në Golan. Yeah. Mirë se erdhe Ana. Mirë se gjeta, knaqësi që të jem tek ti. Më jep shumë energji pozitive. Sepse e theme atë akullin që Zhaku nuk është pozitive, ja pra që Zhaku shumë pozitive, shikues. Mu më ka pëlqyr shumë ideja që erdhe 8 vite më parë me idejën e tabu.al. E pash një gazetare që, moderatore që të kishë intervistu .al. Është .al. Po. Tabu.al. Nga blogu në një portal edukativ mbi seksualitetin, Edukimin seksual, sidomos edhe tema mbi virgjërinë, që ka qenë vitet tona shumë e shenjtë për popullin shqiptar. Po, nëse i pëlqeje shumë një djalë të kuptonte që nuk je virgjër, atëherë ai nuk të merrte, sepse për fat të keq që kemi këtë titull në thonjza, nuk të merr ai, sepse je, nuk je e virgjër, bile ka pas raste në trojet shqiptare, duke fol edhe për Prishtina, heq ma larg, s'po flas për vende rurale, ku gocat një kohë, vajzat një kohë shkonin dhe te gjinekologët e çepnin. Ende vazhdon ky trend. Do të thotë edhe ajo s'është e vërtet sepse rikthimi i virgjërisë është një operacion shumë i vështirë, shumë i gjatë dhe çfarë është virgjëria? Himeni që është simboli i virgjërisë në të vërtetë është vetëm, nuk dua ta them një copë mishi, po është një është përbërje tesutale që ndodhet midis vulvës dhe vaginës, që merr një formë anulare në momentin që ne jemi në pubertet, pra shumë afër adoleshencës dhe kemi një rritje të estrogjeneve. Dhe himeni bëhet më elastik pikërisht sepse natyra e përgatit gruan për marrëdhënien e saj të parë, sepse ardhja e menarkës apo e menstruacionit të parë do të thotë që gruaja ose vajza është e aftë të riprodhohet. Kjo do të thotë që duhet të riprodhohen, se fëmia, vajzat e vogla sot janë ende fëmijë kur ju vjen menarka e parë, pra janë 12-13 vjeç, jo të afta psikologjikisht për të prindëruar dhe për të riprodhuar, por të afta biologjikisht. Po s'do të thotë që kjo duhet të ndodhë. Në para... të vërtet, virgjëria është një konstrukt shoqëror. Që do të thotë konstrukt shoqëror? Është një shpikje
e mendimeve fetare dhe e konstruktit të patriarkatit, i cili kërkon që të zotërojë gruan si qytetare dorës së dytë, dhe prandaj ne edhe kur shprehemi themi, ne nuk e marrim atë, sepse ti merr një objekt. Ti me një njeri, ti nuk e merr një njeri, se njeriu ka identitetin e vet dhe ka jetën e vet dhe nuk mund t'ia marrësh jetën e një njeriu. Ti e bashkon jetën tënde me jetën e një njeriu. Kur ne shprehemi në këtë mënyrë, do të thotë që mentaliteti i përket të kaluarës ku ne mendojmë që gruaja është një objekt i cila bret dhe shkëmbet njësoj si mallrat e tjerë. Dhe mua më vjen keq për këtë, sepse këto mite dëmtojnë mënyrën se si vajzat e shohin veten e tyre, dëmtojnë mënyrën se si ato e shohin marrëdhënien dhe angazhimin që pastaj do të kenë si gra në marrëdhënie dhe në shoqëri. Yeah. I paraqyku shumë për këtë blog në fillim, unë mendoj që ideja jote ka qenë briljante, pse do punisë me mentalitetin tonë pavarësisht sot jetojmë, jemi modernizu, jemi amerikanizu në thonjë. Vetëm në dukje. Po, në dukje prapë, sepse vazhdon të jetë ajo ku ne po filloj prej vetvetes, prej meje po nisi, nuk po shkoj prej kujshis. Prej vetvetes, që prindi e më asnjëherë nuk ka folur mbi edukimin seksual, bile unë mbaj mend kur më erdhi cikli menstrual për herë të parë, nuk mund të flisje me të diçka të tillë, sepse ajo pak e kisha pak më konservative, etj. Bile mungon të edhe shkolla, vazhdo të mungoj edhe sot, kështu që këtë aspekt kemi ngell pak mrapa. Mund më mirë që blogujt është ndru në një portal, nuk ka vdek, jo. Sepse ka shku duke u rrit, ja, kam dhe gjithë një intervjis ku ke thënë që ke prit më shumë që rinia ta klikoj më tepër për këtë blogun tënd, se sa mosha e shtyër, ka ndodhe kundër ta. Në 2024 të në ka ndryshu kjo statistik të këta bupi kalë? Jo, nuk ka ndryshuar, sepse ata që janë të rritur e kuptojnë shumë mirë që unë nuk jam vitës e degenerimit. Mm-hmm. Pra që të duash civilizimin, nuk do të thotë që ti do degenerimin. Unë nuk i nxis njerëzit që të kenë marrëdhënie seksuale në promiskuitet. Mm-hmm. Pra që të mos kenë moral dhe të mos kenë etikë. Ndonë se morali është labil, është ndryshueshëm. Nëse para 100 vjetësh nuk ishte okay për shoqërinë që gratë të votonin, sot komplet qëndron e kundër ta, pra nuk është okay që gratë të mos votojnë. Pra dhe morali i shoqërive ndryshon. Si për para 100 vjetësh një grua duhet ishte patjetër e virgjër, sot në shumë vëndet të botës virgjëria e dim që nuk existon si koncept as mjekësor, lëre më kulturor, nuk është okay, sepse i dim dëmet që ka. Edhe sot e shoh që moshat që janë më të mëdhaja dhe më janë më të pjekura e kuptojnë shumë qartë se çfarë unë po tentoj të bëj. Pra, të mbush këtë boshllokun e madh të këtij revolucionit seksual dhe të edukimit seksual që në të vërtetë është edukim moral. Ndërsa moshat e reja, të cilat janë të pastrukturuara, të paedukuara, të papërgatitura, me këtë të bombarduara nga informacioni dhe me kohë shumë të pakët për ta marrë informacionin dhe për të thithur informacionin e duhur, të friksuar për atë që e ardhme i pret, janë shumë më të ngurtë në informacionet që unë ju servirë, sepse seksualiteti në vëndet tona fatkesisht trajtohet si një gjë pisët, si një gjë që duhet fshehur, si një gjë që ndodhë vetëm brënda mureve të shpisë, si kur se dhuna në familje, dhe si kur se ky përdorimi i gruas është një gjë e fshet, të cilën ne e pranojmë brënda mureve të shpisë dhe jashtë nuk duhet ta përcjellim sepse ajo është e turpshme. Përkohë që jashtë pastaj është e vërteta, është civilizimi, është e drejta dhe kjo është arsyeja pse ne vendosim këto mure të mëdha, sepse është e rëndësishme në shoqërinë tonë që të dukemi mirë, po jo domosdoshmërisht të jemi mirë. E vërtet, sepse jo vetëm unë që e mendoj, po e mendojnë edhe të tjerët para meje që edukata seksuale duhet të futet në shkolla që në fillore. Mbi preventive në ndonjë sëmundje, infeksionin e të armë. Mbi çdo gjë. Bravo. Po më intereson, ta mbyllim të temë. Pa, pa tjetër. Tek portali tabu.al, cila është tema më e klikuar? Dhe a kanë mundësi ata që futen të shkruajnë ndonjë pyetje dhe të marrin përgjigje? Po, kanë mundësi të shkruajnë, kanë mundësi të shkruajnë. Fillimisht tema më e klikuar. Problemet që kanë të bëjnë me seksualitetin e burrave, mendoj ejakulimi para kohë është padyshim tema më e klikuar nga të gjitha. Pra kjo pasiguria që djemt kanë, sepse patriarkati i dëmton dhe djem krijon për ato modele shumë irreale që është e vështirë që ata ti përmbushin duke u frustruar dhe duke mos pasur dashuri, tolerancë dhe edukim të dedikuar që djem të kuptojnë që po jetojnë në një realitet të ri ku gruaja nuk është objekt, po është një individ i barabartë me to dhe i pavarur, atëherë dhe atyre duhet t'i japim vëmendje që ta përballojnë këtë realitetin e ri. Pyetja më është pastaj po. Si t'ja bëj që të zgjas më shumë në marrëdhënie, apo si t'ja bëj që të kënaqë? Kush e ka dhënë këtë përgjigje mande?
Kush? Marrin përgjigje ata që bëjnë pyetje. Po, ja, ja, po, përgjigje. Ti je përgjigje. Po, po, unë jam, unë jam. Okej, okay, cila është një... Dhe nëse përgjigja shkon për te kompetencave të mia, sigurisht që okay. pastaj unë atyre ju këshilloj që të ndjekin ekspertët e duhur me të cilët unë kam kontaktet e mia. Kështu që okay. i kanalizoj tek eksperti i duhur. Okej. Okay. Unë kam një rubrikë publiku pyet. Kemi nxjerr foto në rrjetet sociale, në Instagram, Facebook, gjithandaj dhe kanë ardhur pyetje nga ndjekësit e tu. Je gati të përgjigjesh? Gati. Je, shkoj ti marr pyetjet. Okej. Okay. Fillimisht, hajde të njerë e gëzuar. Hajde gëzuar. Mirë se na erdhe bre, Zhak. Hajde pak për si pishtin. Hajde, hajde. Qysh je bre? Mirë bre. Qysh kalove rrugës? E ti për mira. A u lodhe bre? Pak u lodha se këtu s'ku kemi drita rrugëve të jorë për dur se ngore katastrofa. Ke drejt, katastrofa. Infrastrukturën e kemi ma mirë se në Shqipni. Shumë e vërtet. A e dërte? E vërtet, e di, e di, apajtojmë. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar edhe njerë. Për shqiptarinë e madhe, se jemi një pra. Po, jemi një, vërtet. Atëherë, çfarë probleme keni pasur me Pink Movement? Mundo të japësh përgjigje sa më të shkurta, sepse emisionin e kemi 60 minuta, Zhak. Me Pink Movement nuk është që kam pasur në një problem shumë të madh. Thjesht mua nuk më pëlqejnë instrumentalizimi i kauzës feministe dhe përdorimi i kauzës feministe. Të jesh feminist nuk do të thotë që ti duhet të vishesh patjetër me rozë dhe nuk do të thotë që duhet i mbrosh gratë sepse ato kanë vaginë dhe organin gjenital si yti. Feminizmi është barazi gjinore dhe përdorimi i kauzave feministe të cilat kish përdoren, me thënë të drejtën, nuk më duket të gjëja më e mirë për të bërë dhe i sjell më shumë dëm kauzës se sa i ndihmon atë. Kjo është problem konceptual, pra, parimor, konceptual. Okay. Hajde, Zhak, pihikim që ta shqyzat. Hajde. Pse i ka shumë negative mendimet në klopa pa keq kuptimës, po du me ofendu? Bërë shumë mirë që zgjodha këtë pyetje, më pëlqen shumë, të rëgon që je vajzë inteligente. Tani, kjo e disi quhet, kjo quhet manipulim. Pse ti mërzitesh, apo reagon kur unë të ofendoj ty? Kjo pyetje është ofenduese. Dhe në basi ti ofendon dikë, nuk mund t'i thuash ati personit, unë po të ofendoj, po ti mos më kesh kupton në ofendimin tim. Si mund t'i njohësh ti mendimet e një personi që nuk e takuar kur në jetën tënde? Këto pyetje të rregojnë nivelin e atyre që pyesin. Dhe faktin që ata janë njerëz me paragjykime dhe me mendje shumë të mbyllura dhe që individin e marrin, e zhveshin nga karakteri që ka dhe e fusin ato dhomën e vogël të errët ku ata jetojnë. Nuk mund të ofendosh dikë dhe pastaj të pyesësh dikë pse ndihet i ofenduar nga ty. Kjo është mosdije. A i vnojna, Suzan? I vnojna. Hajde, i vnojna. I vendosim syze. Gjithqysh njëri. Gjithqysh, a? Gjithqysh. A do të bësh emision tëndin? A, Zhak. Po, e kam në plan të bëj një emision time, nuk dua të zbuloj më shumë, do po e kam në plan. Pa tjetër që do të ftoj. Po shtot na për emisionin. Do të ftoj. A je sigurt njëri që don me ardh? Unë me dy këmbë. Okej, okay, super. Gjithçysh kemë ardh. Si do jemi? Parrena. Parrena, jo, jo. Emisioni do jetë dedikuar edukimit seksual, sigurisht ja kështu me këto mënyrat e mia që kam për të ngacmuar edhe për të provokuar shoqërinë dhe për ta zgjuar pak që të jetë më vendishme. Es di jam. Do vish, do vish. Ja, ka jam me zën. Ja, ja, do vish, do vish. Do vish të do gatua ju. A do gatuash ti? Unë vetëm për ty. Okej. Parfimin e preferuar? Orto Parisi Bergamask. Oh, Bergamask. Se pas nga dëgjua si herë. Është shumë i mirë, të këshilloj të provosh, ka një shije Bergamasku, është shumë i freskët, është shumë i seks. Unë Chanelin nuk e ndroj. E jo, Orto Parisi Bergamask është i Gualtierit, një është një parfum i bërë nga një fabrikë italiane. Okej. Okay. Tani do t'i heqim syze. Po. Hajde. Erdi prapë momenti. Po pëlqen kjo spontane, po pëllidhët me pytjet. Urdra. Okej, tani përgjim dhe japësh për mesaj kamerë. Ja për rol, për të përgatitur? Po, gati, gati. Da I pëlqen djemët më të rin apo më të vjetër? Pse? Ja kamera. Pëlqej djemët që kanë botë kuptimin tim, pavarësisht moshës. Okay. Nuk mendoj që dashuria ka moshë. Por sigurisht në moshën 22 vjeçare, po që e dikoj që është i pjekur edhe adult si puna ime. Yeah. Moshatar. Për që i djemë moshatar. A, boj, mos i vendosë juzë, okay. Vazhdojmë kështu. A është halo me Luizin? Unë kam qënë me vetën time. Unë në Big Brother 2 kam qënë vetëm me Jacqueline Legatari. Okay. Edhe më vjen keq që nuk e kanë kuptuar, se s'mund t'isha me askën tjetër për poste me vetën. Edhe opinionisti në një farë mënyrë është banor që luan nga jashtë. Okay. Shu që nëse ka dikën që unë bështeta në Big Brother, ishte Jacqueline Legatari. Ok.
Okej, okay. A ke Diolën zemër? Po, pa tjetër. Diolën dosit. Përshëndes Diolën dhe Roldin edhe më bëhet shumë qefi që ajo ka gjetur dashurinë edhe shoh shumë të qetë edhe të lumtur. Dhe ju urojë të mirë. Të dyve ju ka rikthyni par buzëqeshje ndryshe po buzëqeshje në pat fotografi të dyve janë shumë mirë. Krasi me 2023. Roldin me thënë të drejtën nuk e njihja nga afër, po i uroj edhe atij çdo të mirë dhe më vjen mirë që ai e bën të lumtur Diolën edhe vajzat e saj, se edhe vajzat i shoh të goxhat të lumtura edhe të qeta për marrëdhënien e nënës së tyre dhe mendoj që Diola e ka merituar diçka të tillë. Ta kom bo një pytje, shikur se kom pytë zhokën i thash për cilin ushqim vdes, që me ditë shefar, diti që me gatu, tha onës vdes për kur gjo. Thash të lesi kjo ka bajatit, që pas la thirë dhe në emision. Nuk jam bajatit, nuk dhe të rgoj. E kuptova që si e, ja, kuptova. Nuk jam bajatit. Thjesht kam intolerancë dhe i disa ushqimeve dhe po të i rgoj se cilat janë ato. Janë kafja, kripa, alkoholi, gluteni dhe laktoza. Dhe fatkeqësisht gjërat më të mira të shqiptarisë janë brumi dhe bulmeti që unë nuk i ha dot. Dhe kështu që të tjera çangelin janë barishte. Kështu që çfarë do të them, që vdes për bamje? Po, më pëlqen bamja, por nuk vdes për to. Okej. Okay. Atëherë ne do han tani. Kena bëft mirë. Tash ta thrasun e ta marr telefonin shefar ditën, ka përgatitur diçka shumë interesant. Një sallatë, më the. Po, ta fashë një sallatë, po një sallatë me kuskus, po ta zbuloj. Okay. E pëlqen kuskusin? E pëlqen, po kuskusi ka gluten. E tash, a e pa gluten ta ka zhjetë? Si kom të regu që je okay. Lactose free, gluten free. Okay. Ta shojmë tash që ka pregadit, po unë kur e kom hangër, për ushqimet që më pëlqen shumë... Dhe pive gishtat të minë nga Shqipëria. E gishtat, po se po, po mora lugën vend pirunin. A, ah, okej. Okay. Okay. Po e tra sarditin. Okej. Okay. Ja, pra Zhak, edhe arditi po na vjen. Ti se din që a keme hapër të shëta? Përshëndetja, mirë se ju gjitha, shefi. Mm. Pra këtu kemi salatën me kuskus, lule lager, tabule lule lager. Po brase, pra unë tash kuskusi, shefi, që shku gabim trashanin, ka kemi... gluten. Është pa gluten, është gluten free, është lactose free, është vegan. Vegan. Perfekte. Pra kemi një pjatë vegan të freskët. Hajde, po spjegoja qako, hajde. Humus qiqrash, pa e dalova, me lajmë, kemi po. Tabulene e lule lakrës, kemi molli shile, repa, kemi qiqra të pjekura krokante me erza, po. Kemi dhe vajnë me erza. Okej, okay, unë do të aprovoj me një, e? Shio, e një ju bëth mirë. Hajde, rrë ardi që të shumë që po thot, hajde. Tu do shikoj reagimet, s'kam pushkoj. Ja, s'ki pushkan, vëlla. Unë e kom hangër këtë, po hajtë shoko. Zhak, si risotto ja, shko kështu me sojtë. Po, bre, po, shumë ai, mirë, perfekte. Mere lullën, vajnë. Këmë shinduar që ju bëth mirë. Ha, diçka e freskët, diçka. Po pra, do kthehem vetëm për të ngrënë këtu në epidam. Do ta mbaroni këtë pjatë, do vini prapë tani wow. Tjetrën. Mm. Mm. Ai kam një ide. Isha ta hajmë me Zhakun, mos ta dëgjoj Zhakun, ha? Mhm. Është shumë mirë. Bëj një ambësi, shpejt diçka. Mama, to s'pa gutën tri, për 2 minuta diçka, mund bësh vetë shpejt? Mhm. Ta bëj pasosh. Falak, to s'pa gutën tri. Mm. Ja ta shoh vetëm. Ha. Erda, Zhak, erda, erda. Hmm. A është në komend? Është fantastika. E vrenë këtë rushin e thot? Po, vëqen shumë në ushimi fine dining, edhe mendoj që kjo salata bën pjesë të ushimi fine dining. Unë nuk di të gatuaj, me thonë drejtën, e di që ti gatua një emre të rrueshme, unë them që di të bëj për të ngrënë. Okay. Pra, di të sajohem, di të bëj dy gjëra për të ngrënë, po di të gatuaj, po, po. Se përse mendoj që gatimi është artë më vete, cilin mund nuk e zëtëroj, por e shioj. Por kjo është në koment, a pajtoj me mua? Pa, pajtoj me ty shefit. Paja bot shefin, shefit, epidamit, kjo salat është me të vërtet në marë bukën me një këtu të humusi. Mm. Mm. Si salatat e baba ganushit, më falj. Ah, e mon me, no. Hajde, ma si e përmene. Qka të mungon nga Prishtina? Hajde, se. Salatat e baba, spray club. Prej krejtve në mundën. Po shoqëri janë bën kontakte me shoqërinë, ti ke shoqërinë? Po, mbaj kontakte me shoqërinë edhe përpara të bëre një batutë që nëse më thyet për shoqërinë do them po, mbaj kontakte me ata, po kur vinë në Prishtinë nuk dal shumë se ata janë plakur edhe përtojnë edhe nuk kanë më fuqi për të dalë në darkë. Ah, okay. Sepse fatmirësisht në Prishtinë ekziston ende kjo jeta e natës që në Tiranë është pothuajse e vdekur, në orën 12 në eve. Nuk kemi më muzikë. Isha para 3 ditëve, profesorë shkojnë 12 ndalet muzika, është gjyna gjithoj qytet. Mendoj që kjo është pjesa më e bukur që ka Prishtina, që kultivohen shije të ndryshme muzikore dhe lifestyle të ndryshme njerëzore në të njëjtin qytet. Prishtina ta jep këtë lloj diversiteti, Tirana jo, dhe për këtë mbien keq se Tirana është më e madhe, duhet ofronte më shumë.
Kjo është gjëja magjike që ka Prishtina. Unë do ta mbaroj të gjithën, vjen shumë keq. Atë, dashka më thon diçka. Para se më u çunga këtu, me fjalët e tua tani shikuesit, sepse ardhi kur e ka gatuar këtë sallat, e ka shpjeguar edhe recetën për publikun, kështu që ti do ta kesh këtë në YouTube te faqja zyrtare Shija Anës. Dhe do ta gatuaj. Dhe mund ta gatuash patjetër. Do t'i çoj foton shefit. T'ia bësh tag, të provosh pranë. Po. Është një recetë shumë e thjeshtë. Tani për cilës, përmes cilës ka mirë caki? Përmes Roninit. Me fjalët e tuja. Po. Aja vlen ata ta gatuaj, sepse është momenti që ata ta mësojnë recetën këto momente. Me fjalët e Zhakut, merre pjatën, ha dhe shpjegoje. Ëh, të dashur të shikues. Kjo është një recetë. Pa ja bëj shefin, ëh. Jo, shefin. Nuk po ja bëj shefin. Kjo është një recetë fantastike. Është shumë e lehtë për tu riprodhuar. E lehtë edhe për njerëzit që si puna ime nuk dinë të gatuajnë. Mendoj që ka 4-5 elemente dhe vështirësia kryesore do jetë në gjetjen e këtij kuskusi vegan më shumë se sa në bashkimin e elementeve. Kështu që nëse ju nuk ja dilni dot të gjeni kuskusin e vërtet vegan në Kosovë, unë ju ftoj që të vini ta shijoni vetë këtë sallatën këtu në Epidam White Sensation në Golem, ose ta provoni sallatën në shtëpinë tuaja me një kuskus bazik që mund të gjeni, ose po shkoj edhe më tutje dhe po ju them që ndoshta ju kuskusin vegan mund ta bëni vetë në shtëpi, sepse di që zonjat nga Kosova janë ambisa të shkëlqyera. Okej, okay, takoj për fund. Na bëf të mirë. O, të bëf të mirë. Para se vëtëm një alonë në fytë salatën, kur kemi dasëm? Për cilëm dasëm e ka vjallet? Dasëm e Zhaku. Kismet, kismet. Zhaku beso në dashuri, po jo do më të dashmërish në dasëm. Po, se jo, dasëm e ka një party. Vërshirë, si për shqepit tënë? Po, kismet, mirë jam edhe kështu si mirë? Jam. Mirë jam. Bëf të mirë. Falimderit edhe të, falimderit. Grazie. Sa je adhuruse e plazhit, sa je lidhur me detin? Më pëlqen shumë natyra, jam lidhur me natyrën në përgjithësi, dhe nuk zgjidhja midis detit edhe malit, edhe mali më pëlqen shumë. Jam shumë mirë. Por plazhin fatmirësisht e kemi shumë afër, vetëm 20 minuta larg Tiranës, edhe weekendet i kalojmë në Durrës ne nga Tirana, edhe gjatë dimrit, sepse koha fantastike ta jep mundësinë. Që të hash një drekë të mirë buzë detit edhe në dimër. Dhe është një gjë që e praktikoj shpesh, sidomos nëse ke një ditë që je pak si më melankonik, më i mërzitur, gjëja më e mirë merr makinën edhe vjen Durrës edhe sot për fat të keq ka shumë e. Ta gjim këtë pak. Hajde. Hajde shkojmë te deti. Kjo është hera parë që po i lag këmbët për si vjet. Apo? Zhak. A ke pinë ai herë ujë në kanoçe? Jo, nuk kam pirë asnjëherë ujë në kanaçe, por e kam parë në Defal Kalanin. E kam parë reklamën. Provoj, e? Ujë alkalin. Po, jo pse e kam sponsor. Po, gëzuar. Por s'ke pi ujë më të lehtë. Hajde hecim dhe. Si të duket? Hajde, hajde të ujë, hajde sto. E, po i kam pantalonat e bërë. Hajde, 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 hajde. Hajde. Ujën me ujën. Ha? Duar. Ash më bërë. Hajde, hajde. Ej, shikues ka dolë halon, t'lo zhoku. Are you normal? Jetë me shme. Ha? Jo, nuk e kisha pregur ujën se vi shpesht gjatë gjithë dimrit, po s'kisha dalë në plazh. Aha. Tu të rëra, pra nuk isha zhytu rende. Ndo se ujë që nga shumë i mirë, që nga ingrot. Ka shumë mirë, unë nuk e kam i denë si po të gjohemi. Unë them, të ikim të këpishina, të mbyllim misionin? Shkojmë, hajde, hajde. Duke pasë vizhin më tute. Shëve, shëve, shëve? O, faleminderit. O, jam ku jap Zhakut. Faleminderit, faleminderit për të dha ty, për Kosovën, për të thënë që jemi një, kështu që... Vren Kosova, ma e mira. Ma e mira. Ma e mira, shqip, shqip.
Xhak. Faleminderit që ishe pjesë të shijes të anës. Në fakt, një format krejt ndryshe nga emisioni im. Në një vend tropikal, pozitiv, une e kom hek depresionin këtë dit. Pa. Sepse ka marrë një avë ma herë që të relaksohem. Pa, shumë mirë ke bërë. Dhe ka reflektu në energji pozitive dhe për një verë të bukur që na pret për para. Dhe njoftova një Xhak që është paraqitu shumë nga rrjetet sociale, nga njerëzit të cilët nuk është veç ty të shkruajnë komente negative, mesazhe, mbin edhe mua, edhe të tjerëve, ashtu. Të gjithëve në qemi pjesë e jetës publike. Njoftova një Xhak me një energji, me një motiv për jetën edhe vullnetin që mos mund dalë. Mendoj që këto komentet negative neve na bojnë, vishme punu halë ma shumë edhe mos mund dalë edhe me shku latë e ma latë. Unë të dëshiroj një super verë për para, një super sukses në projektin që do t'a kemi si vjetë, a e kemi në shtatë orë në të nuk do t'a themi, por që kusht ullet aty, kam e qenë... Ti do ullet është. O, do t'i shalat e këtyre. Unë në fakt të falenderoj, sepse zakonisht ftesat në për emisione nuk janë të tila, janë emisionet më klasike, ku ti duhet ullet dhe duhet t'i aposh opinionin e të në një gjari shumë vështire dhe shumë të rëndë që ka ndodhër. E nuk para mëftojnë që të ushqen, gatuaj, të shioj, intervistën, edhe t'jem ka që mirë pritur, kështë që t'falenderoj shumë, ishte kaj si, thank you. Ideja shijës e anës me ushqimin është të dikur, shqiptare të kemi pas zakon, dok që nuk ka hum, që kur vjetë e ftuarin në shpi, ushqen. Edhe unë kom që e ftuarit e mi me ushqim. Ti kesh me bargu me ndi, mirë, atëra me ndi. Që pastaj ta kene dhe mund, jem plot, edhe, të jem të kongo dhe të thonë gjyre që ti do që ata të thonë. E që ashtë të diska, falendiri, a keme falendiru dikëm për ty, për duke jem të ndë, je kujdesve? Jo, vetën, vetën. Po unë bëdo jam gjitha gjyre, dhe falendiru shikuj si që kanë gjithë me ty. Neve nga shqeqon shumë diaspora, diasporën e kemi gjitha ndërë. Falendiri diasporës për gjitha mesajet, për gjitha klikimet, edhe për gjitha kritikat edhe komentet pozitive. Falendiri të gjithë ju që na dëgjuat në emisionin Shije me Xhakun. Do i ftosh të vinë në Bregdetin Shqiptar. Do t'i ftoj patjetër që të vinë në Bregdetin Shqiptar dhe falënderit Anës mysafires tonë. Shpresoj që t'i ketë pëlqyer çdo gjë që unë përgatita për të. Unë s'plena në Prishtinë, mo, ti nuk e din. Unë ti po të përshëndes se ne kemi edhe një mbyllje të vogël, apo duhet të përqafu publikisht. Patjetër. Faleminderit për këtë energji. Faleminderit që na erdhe. Faleminderit që faleminderit. Respekt për ty. Faleminderit, respekt për ty. Jemi një. Jemi një. Jemi një. Shkonim. Pa, ardhit. Pa provuar ëmbëlsirë se ku do shkonim? Ska. Po, unë thash në intervistë që nuk jam lukse, tani të nxjerrsh të lukse. Jo, pra se kemi diçka të lehtë, pa laktoz, prap, pa gluten. Po. Që është diçka shumë e lehtë. Kemi frutat e stinës, kemi ulështyrë normalisht që është tani ulështyrë të egra. Okej, do e lëshojmë. Kemi çokoladën e bardhë. Kemi mentën, është diçka e freskët dhe e lehtë. Po kjo topikat portokalli? Ktu kemi mango. Mango, okay, ardhit. Dhe kemi dhe surprizën që nuk është krip. Jo. Jo, është karamel që shpërthen goj. Ah, është karamel që shpërthen. Fishek zjarr, karamel fishek zjarrës. Po pra. Okej, do më jap shpjatën ta provoj apo do të? Mund ta merrni kështu tikni direkt. Ja do ta provoj edhe para se tikin. Hm? Është orgazm e ushqimit. Si duket? Orgazm kulinare. Ashtu? Atëherë ju presim prapë. Ta provojnë dhe në versione të tjera. Do vi patjetër. Do vi patjetër. Më pëlqeu shumë në mënyrë se si gatuan, më pëlqeu shumë ambienti, unë do vi vetëm pa anë. Pa anë gjithë. Ti janë si dalë vetë. Faleminderit. E kishim pra shikues të ftuar Xhakin Lekatarin, gazetare, aktiviste, solli një energji pozitive. Njoftuam një Xhak tjetër nga ajo që është paragjykuar dhe vazhdon të paragjykohet, sepse është e vërtet që ne jemi të prirur të vlerësojmë dikë pa e takuar asnjëherë, e kështu me radhë s'po i hyj andej me rëndësi, energjia pozitive po mbretëron para meje dhe prapa meje po shih ne kemi turist të huaj, prapa meje nga Italia, më herët pashë rus e spanjoll, dhe me thënë dita ditës turistët e huaj vetëm se po rritën si numër me të madhe për ta vizituar Shqipërinë tonë të bukur. Po atë pra dhe qëfar receta shefar diti kishtë gatuar, e befasoj Xhaklinën me recetën
gluten free dhe lactose free. Pra krejt ju që nuk guxoni ca ushqime ti konsumoni, kur vini në Epidam White Sensation, hani edhe ushqimet që juve ju lejohet nga mjeku, edhe çka ju don luçka e shpirtit zemrës. Këtë momente po du me falenderu pra Epidam White Sensation që na ka mundësu që të realizojmë këto epizode shia e anës në deti, po du me falenderu Eurolab, faleminderit Eurolab që jemi së bashku edhe në deti me produktet sot kishim Aperol Spritzin, aperitivin, pijen e famshme italiane që daton nga viti 1919 dhe që është një pije e famshme gjithandej botës. Alkaline, ujë vendor me pH-n më të lartë prej 9, faleminderit Alkaline që jemi edhe në deti bashkë dhe Artemisën, artistën, pra Beauty Art Salon by Artemisa për grimin dhe flokët, sot pak ma thjesht. Edhe, ju dua shumë duke dëshiru një të djelë super të bukur. Edhe shpresoj që keni me shku sa ma shpejt në deti me u fresku me u knacion. Unë e tash vetë përshkoj drejt, majtas, është lifte e ashensori. Dhe përshkoj me i vesh bikinet, edhe ja, pra ta shojmë pamjen. Dhe të hidhemi drejt në det. Sorry, where are you from? Germany. Germany! Ah, e zura pra një turiste nga Gjermania. Which city? Cologne. Cologne, okay. First time in Albania? I'm coming with you. First time in Albania? First time in Albania? Yes, okay. First time? First time? Yeah. Okay. Do you like? Do you like it? Yes. Yes. Yes, yes. Friends, yes. Sisters? Yeah. Yes. Yeah? Friends. Was? Friends? Yeah. Friends? Yes. Okay, together, vacation in Albania? Yeah. Yeah. Do you like Albania? Wunderbar. Wunderbar. Me kulusha. What do you like the most? Oh, we go, which? No, come. Yeah, no, we got it. Which one? Which one? Huh? Ah, right. What is that? Oh, spa! We look. Spa! Spa! Okay, you're going to spa? Yes, yeah. We look. Yeah? We are guests and yesterday. Let's go. Yesterday. Yes. And how long are we going to stay? One week. One week. We must look. Yes? Yes. Have a good vacations. Enjoy. Yeah. Bye bye. Bitte, bitte, bitte. Shikues pra i përcolla në spa turistet, fol për turistat e huj, i zërën dy shoqet të ngushta nga Gjermania. Tash unë pëngjitem në katin e 6, atje e kom lomën, ku i veshim bikinet. Edhe, po shkoj për rezit në asë e kryva një së një përton. Ju pres në Epidam White Sensation. Atë herë shikues, halas i vesha bikinet. Unë dalë lifti katin e 2-3 dhe ta kova. Your name, Victoria? Victoria. E kemi nga Ukraina. Victoria, how did you heard about Albania? So many people say to me about this beautiful country, so amazing water, so clean, so beautiful peoples, unbelievable, and yes, so for me it's interesting with family. Yeah, so you are with family? Here. Yes. And how many days are you going to stay? It's amazing, so we are 1 year old small baby. Oh, you have a baby? Yes. Oh, nice. And my husband is from Germany. Oh, okay. And he had shock. About Albania. Do you like the hotel Epidam White Sensation? Yes. Here is perfect. Yeah. Yes. What did you like mostly to this hotel? It's service. Service? Service, yeah. Okay. It's perfect service. Breakfast amazing. Mm-hmm. Yes. And design so beautiful. Yes, very much. I wish you a beautiful vacation in you Albania so much. Thank and you. Enjoy in Golem and White Sensation. Thank you so much. Thank you for this short interview. Thank you. Thank you. Bye. Bye.